përshëndetje, e mirë se keni ardhur në TV në radhës të Shotës. Sot jemi drejt për drejt në qytetin e Ballshit, me rastin e një maji, ditës lëkomtare të punëtorëve dhe punëtorëve, me dy gra punëtore, ish naftëtare të kombinatit për punimit sellë të naftës të Ballsh, dhe gjithashtu dy nga figurat ndërhiqëse të protestave të një pasionshme të naftëtarëve, për vitet e vitet e radhës, deri në sot. Kam kënaqësinë të prezantoj Lumturi Kamberaj dhe Zyrako Matohidaj. Faleminderit që pranuat ftesën dhe që të ishit sot me ne. Për arsye të problemeve që pandemia ka shkaktuar, zonja Teftamena nuk patë mundësi që të bashkohej me ne sot. Megjithatë, shoqet e saj janë këtu për të folur edhe në emër të saj dhe në emër të gjitha punëtorëve të tjera. Një maj është më shumë se kur i grave. I grave të cilat përfaqësojnë forcën punëtore të nënpaguar, të diskriminuar dhe të nëpërkëmbur nga politikat neoliberale të tregut të punës. Të këtyre politikave, të këtyre akteve të cilat pas viteve 90 në Shqipëri çuan në rënimin e një prej industrive kryesore dhe më të rëndësishme të vendit. Si që është kombinati për dhënimi të naftës në Ballsh. Për më tepër, në lidhje me problematikat që i kanë shoqëruar punëtorët dhe punëtorët e kombinatit, do të flasim në vijimësi me zonja Lumturin dhe zonja Zyrakon. Sa vite keni që punoni, keni punuar të kombinatit të naftës? Objektet të tjera, po është të putin nga puna me të ashtim të problemeve të pronave që nga kam të zhuar. Ta mërë për zërë e që të gjohemi. Po. Dhe që ndej, mi ka që nga 84 dheri në vitin 91, puna ka vazhduar. 2008 në është privatizuar dhe më sakt në 27 nëndorë të 2008-ës privati ka ardhur në udhëzim dhe është pritur me protesta nga punëtorët. Nuk doni që të privatizoj shuzina. Me gjitha të vendimet e qeveris, ligji ishte marë, u privatizua dhe filloj puna. Deri në mars puna ka e cur mirë, punëtorët punonin, me pronarin ishim shumë mirë, u rrit paga 30% që kjo normal me rritjen e pagave punëtorët u kënaqën, pa pritmas në mars, undërpre puna, filluan pra protestat, paga nuk jepeshin, nuk punoj, pas një gjë e tillë, një objekt e merte sot pagën, një e merte nesër, 5 punëtor sot, 5 punëtor nesër, vazhdoj kjo problem një 4-5 vjetë. Undër pre puna, filluan prap protestat duke vajtur para rafinerisë së Fierit, sepse nafta grumbulloi aty dhe ikte jashtë shtetit, kombinati nuk punonte, sepse kështu thuish që nuk i jepet nafta kombinatit, se ne nuk i dinim problematikat që kishte shteti me privatin, apo çfarë bëhesh një distyre. Ne dinim problemin tonë që duhet të punonim dhe duhet të paguheshim. Në vënd tjetër pune nuk shkonim, nuk në jepë shasë si mbas ligjit që undër pre puna, i të pronari, si që anë ligjit e qeveris, meret një pag, meret gjysë me rogave, në kodin civil të punës, asë një gjë nga këto. Filoj për sëri puna e mori kompania tjetër, se kanë ardhë shumë kompani, jo i RTC, jo nuk mbajnë nën të emrat e kompanive. Fjallë kjo punë, hajde kompani, puno 6 muaj, ik kompanit, nuk në japin pagat. Deri sa, nuk e di ku qa viti mund këtë qenë, që punëtorët e uzinës kanë bërë rrugën në këmë në 26 vjetore, 27 vjetore, nga Fieri, kanë shkuar deri në para Ministrisë Energjitikës në Tiranë, dhe atëherë u hodhë një pagë. Punëtorët nge në pavi 3, pas një vojgje, s'kishtë që faroqonin punëtorëve në shpi. As një forës politike, as qeveri, as një nuk në kam pështetër as një. Vetëm punëtorët, por në këtë periud gjithmonë e jemi tradhtuar tërkohon nga sindikatët. Tërkohon janë bërë lev të pronarve, lev të qeverive dhe ne kemi ngellur pa pagesa.
Vazhdon ky problem, tërkon, sa tani në fund, punua me mori kompania tjetër, punua një vit e gjysëm, diku këtu, me fjalë një vit e gjysëm, me shkëputje, por kur shkëputesh na jepni një mini pak prej 230.000 lekësh, qëndroni në shtëpi, rifillon të punë, shkoni përsëri. Derisa u shkëput, jo bë protesta se do vi nafta në uzim, të kthehet nafta, nuk na jep shteti. Fjalë këtu ne përdoreshim nga pronarët, gjithashtu dhe nga sindikata. Sepse ne ishim punëtorë, nuk na thoshte njëri, nuk na jep informacion. Vetë që të bënin protesta i donin punëtorët. Kur punëtori ngrihesh për pagat, nuk e mbështesni. Faleminderit shumë për këtë panoramë të gjerë, në fakt edhe historike të gjithë përpjekjeve tuaja. Është shumë e rëndësishme që prej jush të artikulohet fakti që ka pasur organizime të një pasnjëshme dhe janë punëtorët ata që me anë të forcës dhe guximit të tyre kanë çuar çështet përpara, sepse në fund të ditës mbrojtja nga sindikata dhe infrastruktura shtetërore ka munguar. Zonja Lunturi, një prezantim të shkurtër për jush, kur e keni nisur marrëdhënien në punë në kombinatin e përpunimit të thellë të naftës dhe të na ndërlidheni shkurtimisht aty ku e la zonja Zyrako, se si zuri Zanafil greva e fundit dhe me çfarë përfundime u ndat prej saj. Tani unë jam Lumturi Kambere. Punën e kam filluar që në vitin, në 2 nëndor të vitit 78, edhe jam punëtore vjetër. Në këtë uzim, kam punuar në një repart të këtë transport shqitja, kaq vite, dhe gjithmonë me këto paregullësira, pa kënaqësira, gjithmonë me këto protesta edhe sikletet që gjithmonë neve kemi qenë të shtypur. Për çdo gjë neve nuk na është dëgjuar fjala kur ne jemi ngritur, qoftë për rrogat, qoftë për gjithçka që i duhet punëtorit. Dhe në vazhdim kanë vazhduar këto protesta gjithmonë deri te protesta e fundit që ishte kjo si më e madhja që morën pjesë edhe ne gratë u futëm në këtë protest. Dhe diku këtu u zgjidh një par problemi me punën e grave. Na premtuan për rrogat, na dha kryeministri një pagë mesatare, rreth një vit, po vazhdojmë me këto, po kemi këto pengjet e tjera që pagat e prapambetura ne kemi punuar me punën edhe si kemi marrë. Dhe kjo nuk e zgjidh problemin tuaj, sepse ju po kërkoni të gjitha pagat e prapambetura. Po. Dhe flasim këtu për paga me muaj dhe të paktën ato që janë fituar me gjyq. Po. Ne kemi të paktën këto që janë fituar me gjyq. Se mirë ato që si janë fituar me gjyq. Sepse sindikata thosh që do të hedh në gjyq dhe për pagat e tjera të kompanisë tjetër. Po. Sindikata na ka tradhtuar dhe jo vetëm që se ka përfunduar dhe gjyqin e këtyre 800 punëtorëve, gati 300 punëtorë janë pa përfunduar gjyqin, avokati ka marrë lekët dhe ka ikur. Dhe tani sindikata e re që u krijua në mars të 2020-s ka mbledhur prokurat dhe do hapi gjyqin tjetër për ta 300 punëtorë. Sepse paguan dhe na 50.000 lekë, ne që mbetëm 300 punëtorë më mbrapa, që si ishte zhvilluar gjyqi, na thanë që ju duhet të pagoni na 50.000 lekë tek adresa e këtij kryetari të sindikatës, çka quhesh? Kamber, si e kishte. Edhe bajtëm në avatë adresa dhe bajtëm në bankë dhe mbyllëm në 50.000 lekë në punëtore që këshim gjithë, 50.000 lekë të vjetra. Nërsa ka një, gjyqet akoma nuk janë zhvilluar dhe nga kërkuan kuponat për të punë, që të shikojmë se qa do bëhet me ne që kemi ngjeru pa fituar gjyqet. Ju çfarë kërkoni konkretisht tashmë nga qeveria shqiptare dhe nga shteti shqiptar? Tani ne nga qeveria e kemi bërë dhe nga shteti shqiptar, e kemi bërë të qartë dhe në protesta tona. Nuk mjaftojmë vetëm me këtë pagë një vit minimale dhe sigurimet shoqërore, të cilat sigurimet shoqërore deri para 10 ditësh nuk ishin hedhur, sepse u premtoi një pagë 56.000 lekë, 400.000 lekë në dorë dhe 56.000 lekë sigurimi shoqërore. Ne kemi marrë vetëm 400.000 lekë dhe kemi marrë rregullisht. Kurse sigurimet shoqërore nuk më janë hedhur. Jemi në pritje, se nuk e dim si janë ato ligjet e shtetit i dhe më, nuk e dim. Jemi në pritje për rritjen e sigurimit shoqëror. Por çfarë do të bëhet me këtë uzim? Çfarë do të bëhet me këta punëtor? Vetëm me kaq,
statusin aftotarit ka disa ligje. Do zbatojnë këto ligje nga qeveria shqiptare? Do bëjë diçka për të zonë, sepse zona e Ballçit ka ngelur një zonë e vdekur. Nuk ka asnjë lloj ku mund të shkojnë këta punëtorë, ku mund të shkojnë. Nuk e di. Të rinë mbyllur brenda në shtëpi, s'ka asnjë lloj industrie, Ballçi s'ka as fasoneri. Në Patos pjesa dërmuese e grave po shkojnë në fasoneri. Këtu dhe fasoneri tani nuk marrin më, moshën time nuk e merr fasoneri më 50 vjeçë. No, nuk e pranon shkon dhe nuk të merr. Do djem dhe vajza të reja, ne nuk ma merr. Tani çfarë do bëhet me ne? Çfarë do bëhet me këtë qytet? Çfarë do bëhet me Ballçin? Zonë e vdekur do ngjelet, do vihet në punë kjo uzin? Dhe nëse zvihet, do na japin çana takon. Çfarë u takon punëtorëve të timarin? Me ligj që është bërë nga Këshilli i Ministrave dhe nga Parlamenti që u aprovua. Mbas të statusit naftotari, çfarë u takon këtyre punëtorëve? Timarin dhe çfarë do bëhet? Sepse ajo uzin vërtet u mbyll me urdhër të kujt u mbyll? Aty ka reaktor. Reaktorët janë mbushur me katalizator. Çfarë do bëhet? Qyteti do helmohet duke ndënjur e konservuar uzinën? Në fjalë ka shumë pyetje të cilat shteti shqiptar duhet t'u japi përgjigje. Sipas një fjale që tha ministri Aballuku, aq mirë që u zgjodh dhe përsëri deputeti fitoi mandatin, ai tha që në shkurt mbarojnë procedurat me bankat dhe do vendosë çfarë do bëhet me uzinën. Shoj me që ka qenë problemi zgjedhjeve dhe mbase nuk kanë patur kohë të merren me ne. Uroj që deri tutje ta hedhin një arsyrin. Sa ka marrë një zonë e vdekur. Nuk e di kë kanë prekur naftotarët kaq shumë. Kë kanë prekur? Pse asnjë lloj partie politike, asnjë qeveri, gjithmonë i kanë shkelur me këmbë. Ne vetëm i kemi pasuruar shtetin shqiptar, e kemi pasuruar Shqipërinë sepse ne gjë s'kemi fituar, ne jemi të varfër. S'kemi asnjë gjë. Pyetjet që ngrini janë me shumë vend dhe ngulmojnë në pikat nevralgjike, çfarë do bëhet me ne? Edhe jam e bindur që edhe nëse ata nuk kanë kohë ose nuk duan refuzojnë të merren me një industri kaq kyçe siç është ajo e naftë nxjerrjes, unë jam e bindur që ju do vazhdoni të kërkoni të drejtat tuaja. Me një farë modestie, zonja Lumturi e tha më parë që kur përfshin gratë, pati një hov tjetër dhe kjo është vërtet dhe unë do doja që ju në fakt ta shikoni se dhe ta kuptoni se sa frymëzuese keni qenë edhe për ne që kemi ndjekur nga jashtë. Për herë të parë, një grev e vazhduar prej grave, sigurisht kjo erdhi në përpjekjet edhe të shokëve tuaj të sindikatës, por e vazhduar dhe e përfunduar prej grave me një guxim të jashtëzakonshëm edhe me një këmbgulje që shkoi deri në marrveshjen prej qeverisë pa çka se sikundër e prisnim do ishte gjysmake aplikimi i saj. Gjithsesi kam përshtypjen ashtu sikundër edhe ne e kemi thënë për te këtij regjistrimi që juve kjo ju ka forcuar me njëra tjetrën. Ju vazhdoni të mbani kontakte me njëra tjetrën dhe do qëndroni aty derisa të merrni të gjithë ato që u është premtuar dhe t'ju sigurohet një ardhmë. Unë doja ta ndërlidhja pak edhe me ato që e prekët të dyja me shpresën për tek saj. Çfarë ndodh me ju? Dy profesioniste, dy eksperte në këtë sektor, teksa tashmë shteti ju ka lënë në mëshirë të fatit dhe në pritje të rrogave të prapambetura, cilat janë mundësitë që ofron qyteti i Ballçit, jo vetëm për ju që jeni ekspertë dhe tashmë detyroheni të mbylleni brenda dyerve të shtëpisë, por edhe për gratë e tjera. Asnjë nuk ka asnjë shpresë. E vetmja mundësi është ajo. Qyteti ka ngelur, qyteti është i vdekur. Nuk ka asnjë lloj gjëje aty, do të në një emision që ndoqja shpejt, fjalë kur ishin protestat e grave, gjitha mediat i falenderojnë që na mbështetën fuqishëm. Foli një nga ato zonjat analista ti e tha të merre me bujësi. Çfarë bujësie do merre të Ballçi? S'është as zonë fushore, as zonë kondrinore. Mi fjalë ka pjesën i Shkodra, pjesën i Shtmale. Mi fjalë mund, ata që janë fshat do plotësojnë interesat e tyre personale, familjare, por jo që të bëjnë biznes. Që të shkojnë nga qyteti dhe të punojnë se janë toka të tëra apo janë në forum fermash. Nuk ka, e tillë është zona aty. Aty edhe rruga që ishte të paktën kalonin, që bënin xhiro tregtarët, rruga kryesore që lidhte me Greqinë kaloi nga rruga tjetër, e ka ngelur zonë e vdekur. Është gjuna, një zonë e tërë, nuk e di, shpresoj me që nuk dua t'i futem politike dhe nuk e kthej në politike, po me që u rizgjodh përsëri kjo qeveri dhe fitoi përsëri votat, ta çoj përpara vendit. Me që Ballçi ngeli dhe ju dha një farzive nga kjo qeveri të vazhdoj më tej
ta vëjë në punë apo çfarë do bëj? Do vazhdoj premtimin që ka dhënë. Fjalë premtimin që dha vota Timorit, po ti e beson. Dhe tha vazhdoj më tej, të bëj thirrje kryeministrit, ta vazhdoj më tej, të bëj thirrje ministres Balluku, nuk e di do zgjidhet as do zgjidhet janë problemet e tyre, ta vazhdoj më tej, populli jeton me shpresë dhe pret. Mos ta lëri qytetin të vdekë kur të mbaruar. Darim në rrugë, nuk ka asnjë lloj shpresesh, çdo gjë e vdekur. Nuk dihet sytë që kanë njerëz të dëshpëruar. Ka më keq, fëmijët i kanë në shkollë. U thon fëmijëve ikni, ikni, ku do vënë fëmijët? Do ikin në Gjermani, po ne? Prindrit këtu të vetmuar, të shkojnë të punojnë këthe, ku do kthehen? Të ndërtojnë biznes, çfarë biznesi tjetër të ndërtohet në Ballësh? Po, është një zonë e vogël. Nuk kemi ne ata që duhet ikin. Janë ata atje lart që duhet ikin një orë më parë, të gjithë bashkë. Ne kemi fëmijëve ikni, ikni që të na mbanin e prindërve, sepse ne prindrit mbaruam shkollën. Punuam, u helmuam, të smur nuk marrin dot ilaçet tona. Ka më ku të vej, s'ka, nuk ka asnjë shpresë. Nuk e di, lutemi qeverisë të vëri dorën, jo të vëri dorën zemër, po të bëj detyrën që i takon për këtë krahim. Të bëj detyrën sepse në fund të ditës, të gjitha qytetarët dhe qytetarët e këtij vendi paguajnë taksa 1-1, se në çastin që ti nuk paguon taksa, shteti vjen të ndërpret dritat, të vendos gjoba, ama detyrën e vet nuk e kryen për asnjë çast. Dhe nga kjo situatë është rëndësishme të theksohet se ato që vuajnë më së shumti janë gratë. Dhe gratë kanë vuajtur gjithnjë, edhe në rastin kur kanë qenë të punësuara, kanë vuajtur sepse gjithsesi kanë punuar dhe prapë nuk kanë marrë hakun nga e punës, sikurse në shtëpi punonin prapë, sepse kush do na i bante? Po, e kështu që kjo ishte. Jemi edhe tashmë rrodhur sidomos në sistemin një herë s'na është dëgjuar fjalën, nuk kemi shtetë. Edhe gjithmonë jemi si të shtypur, ndihemi të shtypur nga qeveria, të përsekutuar si mund të themi. Përderisa nuk është dëgjuar fjala, nuk kemi respektuar për punën që kemi bërë, ç'mund të presim ne. Edhe sot gra si puna juaj, të cilat kanë kaq shumë vite eksperiencë pune dhe që janë mësuar gjatë gjithkohës të jenë aktive, dhe ky lloj aktiviteti vjen jo vetëm në marrëdhënie me punën që ju keni kryer, por edhe në lidhje me kolektivitetin që ju keni krijuar brenda kombinatit, sepse aty janë forcuar marrëdhëniet edhe me gratë të tjera punëtore. Ka patur një lloj gjallërie edhe nga perspektiva sociale, sepse me këto gra ju jeni shndruar pastaj në shoqe, janë shndruar pothuajse në motra, dhe mbyllja e punës i ka kthyer sot gratë sërish në shtëpi, edhe sot i ka lënë vetëm brenda hapësirës private që të gatuajnë, të lajnë, të shplajnë dhe të vetmuara. Thjesht shtëpiake, i kthyer thjesht shtëpiake, bëj atë punë shtëpis, bëj atë qendër dhe kaq. Mos është kjo jeta. Jeta nuk është kjo, sidomos për ne që jemi mësuar të punojmë. Unë nuk mund të them që kam filluar punën më shumë 18 vjeç. Sepse un jam vajzë ballshi, punuar aty dhe nuk jam larguar pas një ditë nga Ballshi. Ne në shkollët 8 vjeçare kur filluan themelet e uzinës, ne na merrin në punë vullnetare se brezi juaj nuk e ka jetuar atko. Në punë vullnetare na çonin mbas mësimit që hapnin kanalet që do hynte produktin uzinë do dilte. Bënim tre kohë punë vullnetare gjithë nxënës, sa që ne futeshim në kanal se nuk e arrinim dot me dy lopata atje jashtë ishim dheu. Dhe të përfundosh rrugëve me pa shpresë. Nuk e di, nuk mund të ndodhi në vend tjetër të botës. Nuk e di, nuk e besoj që mund të ndodhi këto. Nuk e di dhe u bë një reform se unë punoj në laborator dhe laboratori ka qenë vetëm gra. Nuk ka patur burra, më kështu të dy burrave që mbulonin pjesën teknike të aparaturave. Dhe u shkurtua një tur. Dhe ku shkoj në rezervuar që janë 11.000 metra të lartë, bashkë me dy shoqet e mia, i themi drejtuesit që ishte aty për një problem. I thash, pse e bët këtë me ne? Kur gjithë uzina punon me 5 turne, ne pse duhet punojmë me 4 turne? Pa se ju jeni grave së ndijemi. I thash vërtet, ne jemi grave së ndijemi, sepse ju dini lokale këtë gjiva. Dhe nuk dini që kurse ne vjen fëmija dhe nga kërkon buk, nga kërkon gjilë, nga kërkon të vishet. Kurse ju nuk dini gjithë tjetër dhe bravo së qofë për të që bërë. Shumë i keni bërë gjithë më të mirë. Por ne kaq fuqi kemi, kaq forcë kemi. Qërë kjo është diskriminimi i grave në një farë mënyre, edhe pse jemi në demokraci, nuk e di është shumë e vështirë që të arrijë. Shumë e vështirë, jo për këtu të gnepo në gjithë botë. Dhe kanë bërë gratë ati zë sa burat. Burat një kafe, një raki, i menin me të mirë, edhe gratë ishin gjithmonë në vend punë. Madje gratë kanë punuar dhe në kushtet jashtëzakonshme, mbaj mend herën e fundit që kemi qenë këtu, kur kemi bashkëbiseduar, më patë të përmendur vitin 1997, që ka qenë
ka qenë merr, ka qenë luftë praktikisht. Dhe gratë kanë qenë më të rrezikuara se sa burrat dhe ju prap keni vajtur në punë çdo ditë. Ndoshta ju mund na flisni për këtë çështje, sepse kanë qenë vetë punojse me tre tunë dhe puna nuk u ndërprer për asnjë moment. Aty sa u kthye sistemi me 12 orë, por mos turtuar natën. 12 orë. Si çdo delumja. Dhe në atë moment u eksperimentua për një produkt të ri nisi, sepse ne ishim laboratori dhe gjithat, me fjalë çdo gjë do kaloi në duart e laboratorit, si për eksperiment, si për të dalë në shitje, dhe arrit u prodhua në bazë standardeve që kërkojsh. Vinim çdo një orë, çdo gjysmore. Dhe kur shkëmbeshe rrugës me njerëz që futeshin në uzin, me kalash e me pistoleta, ishte një të mirë i vërtetë. Dhe nuk e dinim ku e gjerim atë forcë që shkonim. Dhe më të merë ishte kur hynim në laborator dhe ne bëshim një dorë. Në pak një të gjese tunit që e përshëndes, fort, të lanishe jajë, dhe kështe, mos u tremë, nuk kanë qënë abërë. Mos u tremë, do punoj. Dhe vërtet punoni. Ata hynin, dinin, ata hynin për interesat e tyre, ata e dinin që a interesa shkishin, ne punonim dhe ashtë si bitë, pune nuk kemi vetëm për të trembur që i këshu edhe vazhdojnë programin e tyre. Dhe vetëm për rendje, krash. Dhe shësi kjo është me fjallë është shpënduri. Punonim, sakrifikonim, u prodhuan në 97 të tëra i produkt dhe brenda standart. Dhe atë përmën dhe diçka në që jam punis e laboratorit. Gjitha mediat thoshin që dhe analist që nuk ishin specialista asaj fushë dhe nuk kep se merë për si për prate që ti nuk di, ti mor specialist, mos më thirë mu ata që kanë qënë drejtus, që s'ju interesojnë ato gjëra, produkti del brenda standart. Të gjitha ajo një, dhe ajo prodhon lloj-lloj produkti. Silla të çfarë do dhe prodhon ajo uzi. Nuk ka me fjalë të prerë që prodhon vetëm këtë, prodhon nga të gjitha llojet. Janë një standard, është njësoj si atë nxjerrja që ti bën gjellë. Ajo s'bën supozojmë për marrë më thjesht në fasule. Nxjerrja edhe ajo uzi, i prodhon që të gjitha, çfarë duhet, me standarde, me kushte teknike, me të gjitha. Me të gjitha, thoshin jo s'bën, ndoshta kanë qenë pretekste për të arritur deri në këtë pikë. Së pasaj se çfarë bëjsh rrugës, se çaj në distributore, ata nuk përgjigjemi ne. Ne përgjigjemi çfarë provokat. Dhe si provohet, pasaj çfarë bëhet jashtë sa, nuk përgjigjemi. Ka një aset i tillë të karanisë me këtë gjendje dhe të sjellësh produkt në jashtë. Por megjithatë, ka ende shpresë, sepse kjo është një luftë e gjatë, e cila nuk do të zgjidhet me një herë dhe nuk do të zgjidhet as me një protest, as me dy protesta. Këto janë betejat vazhdueshme që ne i vazhdojmë bashkërisht. Kjo është betej jo vetëm e juaja, kjo është betej e të gjithave ne, kjo është betej e të gjithë shoqërisë sonë, sepse problemet tuaja janë problemet të gjithë shoqërisë shqiptare, sepse shtypja juaj është shtypje e shoqërisë shqiptare sot. Dhe reagimi juaj, protestat tuaja, mënyra se si ju keni zgjedhur në solidaritet me njëra tjetrën dhe së bashku edhe me shokët tuaj të kombinatit, ka qenë, sikur se përmendet Iliria më herët, frymëzim jo vetëm për gratë e tjera në qytete të tjera të Shqipërisë, por edhe për ne, edhe për brezin ton. Kjo është një luftë, kjo është një përpjekje e cila nuk do të finalizohet me sukses nëse ne nuk arrim që të bashkohemi me njëra tjetrën në solidaritet. U arrit një fitore e vogël, por ama ishte një fitore. Nga protesta e fundit, nga greva e uris, negociatat e së cilës u hoqën nga gratë naftëtare me kryetarin e shtetit. Dhe ju gjithsesi arritët që të përftonit diçka në emër të gjithë naftëtarëve. Cili do të ishte një mesazh ndoshta që mund të jepnit edhe punëtorëve të tjerë që ju kanë ndjekur, ju kanë përkrahur, po edhe çdo kujt që është duke na ndjekur në këto çaste. Sepse këtë shtypje që ju e përjetoni e përjetoni brenda profesionit tuaj. Kjo shtypje përjetohet në Shqipëri edhe në sfera të tjera. E përmendët më herët gratë e fasonerive. Po edhe gratë të cilat nuk kanë asnjë lloj mundësie punësimi, sepse diskriminohen fundi e fundit edhe për shkak të moshës, dhe nuk i merr më askush në punë, dhe janë të lëna në mëshirë të fatit. Çfarë do t'i thonë ndoshta këtyre grave që na ndjekin dhe te ju shohin, gjejnë forcën, gjejnë motivimin, dhe gjejnë atë guximin që ndoshta në përditshmëri mund t'ju mungojë? Unë të këtyre grave ju bëjthirje, asë një herë shpresën të mos e humbasin, të bëjnë bashkë, të luftojnë për të drejtat e tyre, mos të ulin kokën asë një herë, ose mos të mjaftojnë me atë që bollë, jemi brënda shtëpis, kemi këto kushtet dhe kaqë, nuk është kjo jeta.
kushtojita vetëm ato punë të shtëpisë. Do kërkoja dhe që të funksionojnë disa organizata grash dhe në për qytetet e vogla, që t'i organizojnë dhe t'i mobilizojnë këto grash. Mos të ngjeni vetëm brenda kushteve të shtëpisë, sepse si mund të thuash, duhet dhe një lider, sepse mund të grumbulloj 4-5 gra, por po së patën dhe një lider ose një drejtus, ku do të shkoj? E shumëta. Ne u bashkuam dhe bëm protestat e uzinës, por patëm një sindikat, dhe kur ne arriti kulmin, kur filluan të talleshim e ne atëherë, gratë nuk duruan do të më. E kjo që e që gratë në brenda, ta në bollë më, nuk duruan do të më, kjo është fundi për neve. O të fitojmë, o të vdekur a dalin që këtej. Kjo ishte dhe gratë e tjera, duhet të bashkojnë, por gjithmonë duhet këtë dhe një, si mund të këto organizatat shoqërore të grave, duhet të mblidhen, duhet të punojnë. Kolektiviteti është e rëndësishëm. Duhet të punojnë, ja, supozojmë dy, ne çfarë mund të bëjmë, gjeta dhe dy shoqëre tjera, çfarë mund të bëjmë. Po, duhet një kokë drejtuese. Duhet patjetër që ti të mobilizojë jo vetëm kaq, është i nevojshëm solidariteti, se në ditët e sotme suksesi ose dështimi i kauzave më së të drejta varen edhe nga strukturat. Jo vetëm nga strukturat shtetërore, por tashmë edhe nga mediat. Media ka një pushtet të jashtëzakonshëm. Fakti që në mënyrë selektive zgjedhin që të japin zë njërës kauz për mbi tjetrën, kjo tregon që kapja strukturore vlen edhe për këtë lloj pushteti. Ju e përmendët që keni pasur një farë mbulimi nga mediat, po ne arrim të dallojmë që ky mbulim nuk është prapë i mjaftueshëm. Ka qenë gjithsesi portretizimi selektiv që i është bërë. Ne kemi ndier që nuk kanë qenë vazhdimisht aty kur keni pasur nevojë qoftë për të shprehur indignatën tuaj që keni qenë pa bukë deri në ditët e fundit kur përfundoi edhe negociata në kushtet shnjerëzore. Kështu që shota në fakt është një hapësirë tetë e vogël që ne po e konceptojmë që për të një reviste të shërbej edhe si një farë zëri këtyre kolektiviteteve që në fakt janë aty dhe janë më të konsoliduara se sa kur, ne thjesht po ndihmojmë duke i nxjerrë në pa. Shembulli juaj është i jashtëzakonshëm. Ne nuk kemi fare se çfarë mbi vendosemi ose mundohemi të teorizojmë përmbi atë që u thoni ju. Puna edhe eksperjenca jashtëzakonshme ju ka bërë që të jeni më së të vetëdijshme. Dhe unë jam jashtëzakonisht krenare për brezat të cilët kanë pasur mundësinë, jo vetëm t'ju kenë juve për krah, por edhe për fëmijët që keni rritur. Unë ju njoh të dyave, juve që jeni këtu, por edhe shoqet tuaja të tjera që nuk ndodhen këtu, që kanë treguar për sakrificat e jashtëzakonshme që kanë bërë për fëmijët e tyre. Sigurisht në një shtet social nuk do kishte nevojë të ndodhte kjo, sepse ju duhet të ishit të favorizuar nga shteti dhe të mernit pension social në lidhje me sektorin e vështirë në të cilin keni punuar dhe gjithashtu arsimimi të jetë i sigurt për të gjithë. Ju faleminderit. Do doja ta përmbyllja nga ana ime duke u lënë fjalën e fundit juve, por duke thënë që nëse ka vërtet një shpresë në këtë shoqëri, unë mendoj se kjo shpresë gjendet te gratë dhe gjendet veçanërisht te gratë punëtore, të cilat gjatë gjithë jetës së tyre dhe deri më sot vazhdojnë të përballen me disa sfida. Jo vetëm si punëtore në një sistem që punëtoret i diskriminon, i shtyp dhe i hedh në mes të rrugës, por edhe si gra. Ju faleminderit për shembullin që jepni, faleminderit për frymëzimin, faleminderit për motivacionin. Eri përsëris, kjo është një përpjekje për bashkët që do ta zhvillojmë me njëra tjetrën krah për krah. Ju nuk jeni vetëm dhe ne do të jemi këtu krah jush gjithmonë. Ne ju falenderojmë shumë juve që na keni mbështetur në çdo hap të protestave tona. Gjendeni për krah nesh dhe ju bëj të gjitha grave thirrje, të rinjve, të rejave, pa dallim moshe, të mbështeten fortet njëra tjetra dhe të vazhdojnë luftën e tyre për çdo të drejtë, mos ta ulin furizin asnjëherë. Mos të mendojnë që pronari apo drejtuesi do kujtohet për këto gra. Jo, nuk kujtohet njeri. Po su kujtuam ne, nuk kujtohet njeri për ne. Kjo është ideja ime. Edhe pse kujtohemi ne, prapë sa mbështesin jo me. Mos të kujtohemi. Megjithatë, Jehona e zërit tuaj tashmë po i lëkund mirë disa balanca që ishin vendosur në favor të padrejtësive. Ju falenderoj edhe unë edhe një herë që ndonëse në kushtet të vështira ju patët mundësin të na bashkoheni, të jepni shembullin tuaj frymëzues dhe gjithashtu në përmjet platformës sonë
modeste të keni mundësi që zëri juaj të dëgjohet edhe për te. Gjithashtu falenderoj edhe ata dhe ato të cilat na ndoqën nëpërmjet kësaj lidhje direkte nga Ballshi. 1 maj është edhe i grave punëtore dhe mbi të gjitha i grave të këtilla që na frymëzojnë në çdo përpjekje tyren për të arritur drejt një shoqërie që është më e barabartë dhe përcjell drejtësi shoqërore për të gjitha ne. Do të shihemi edhe në aktivitete të tjera, shota do të shërbej edhe për një cikël eventesh në ditët në vazhdim me punëtorë call centerit dhe gjithashtu një përpjekje për të biseduar sa i përket rëndësisë të sindikalizimit edhe organizimit në vendin e punës në ditët e sotme. Ju faleminderit, shihemi në eventet e radhës. Ky event i 1 majit nuk mbyllet këtu, sikurse e tha dhe Liria, ne do të kemi një cikël eventesh javën që vjen, kështu që ju ftoj të gjithëve dhe të gjithave që na bashkoheni. Shumë faleminderit dhe miropafshim. Miropafshim, faleminderit.